its officers, ensuring that they meet the standards, the required standards. The courses. I didn't complete a degree. Those courses were in... I was not what is officially described as a commanding officer. Vojske, ali on leči vojnike, on se ne bavi vojnim poslom, nego se bavi svojom profesijom. Sa përket të gjykimit të Miloševićit, neve si fshat jemi kemi pritën me mirë se ordje, sepse këtu edhe shihet aja drejtësia, këtu shihet edhe aktet të cilat i ka kryer Serbia mbi popullin shqiptar, të cilat aktet i ka kryer edhe në fshatin ton. Mirë po, sa i përket kryesve të akteve, këtyre masakrave, terrorit, gjithat këshijave mbi popullin shqiptar, këta nuk po i shohmi, vetëm ata aktet urdhënues. Prandaj na kishmi pas dëshirë që edhe ata aktet të cilët kanë bërë krime, edhe ata të dalin gjykatën e Hogës apo në një gjykatë tjetër dhe ta marrin dënimin e meritum. Po e unë menoj përfundimin e gjyqit, me drejta të gjithë, jo vetëm me njëmin tam, kjo deshte më konë e denune gjithë Serbia, hajde në 100 vjetët, 50 vjetë, o deshte më konë e denune, shukur që konë i denune Gjermani. Që gjithme i ka bon, me vedije i ka bon, kjo do këtë bot ata së një pështetë, që i ka bon me vedije, po edhe sër është që nuk i bje pishman. That's correct, John. Check. It shouldn't be. Every decade, Kosovo has experienced. I'm working for the ambassador. I'm busy right now, right? Oh, Zatibistik. Oh, Zatibistik.